Përshëndetje nga unë Mirela Milori, mirë se erdhët në studion e lajmeve këtu në ABC News për të nisur mbrëmjen tonë informative, ju një me lajmet kryesore. Gjendet i vdekur në Prishtinë, shtetasi turk i kërkuar nga drejtësia shqiptare si pjesë e laboratorit të drogës së Hasit, në apartamentin e Nejet Cesuroglu është gjetur dhe një sasi e konsiderueshme heroine. Sekuestrojnë 5.2 milion euro dhe disa apartamente në pronësi të 2 personave në Lezhë. Prokuroria dyshon se këto pasuri janë ngritur mbi aktivitete kriminale. ABC News mëson se parat vinin nga Zvicra. Zyrtarizohet shndrimi i bazës ajrore të Kuçovës në bazë të NATO-s. Komandanti i Aleancës General Todd Walters është takuar në Tiranë me titullarët e mbrojtjes. 5 avion të NATO-s, spektakël fluturimi mbi qiellin e Tiranës. Ministri i Arsimit pezullon nga detyra drejtoreshën e zyrës arsimore MAT, sipas saj në platformën mësues për Shqipërinë ka shumë kërkesa pa përgjigje. Besa Shajini tha se zyrat arsimore do t'i nënshtrojnë riorganizimit. Rama i qua ndryshimet në qeveri si nevojë për një energji të re. Në një intervistë për Die Welt, kryeministri thotë se Gjermania nuk është përgjegjëse vetëm për të ardhmen e fëmijëve gjerman, por të gjithë Europës. Meta reagon pas paralajmërimit të Partisë Socialiste për rrëzimin e kandidaturës së Barisha Qirit në kryet kontrollit të lartë të shtetit. Në veprimet e mia më udhëheq kushtetuta dhe interesi kombëtar, është shprehur presidenti. Do nisim tani më gjerësisht me lajmet. Një nga turqit e kërkuar nga drejtësia shqiptare si të përfshirë në laboratorin e drogës së Hasit është gjetur i pajetë në Prishtinë, përveç trupit të Nejdet Cesuroglu. Autoritetet kosovare kanë gjetur edhe një sasi prej 113.5 kg heroinë në apartament. Prokuroria për krimet e rënda ka kërkuar informacion zyrtar për rastin dhe shkaqet e vdekjes së 39 vjeçarit. Një shtetas turk i shpallur në kërkim nga drejtësia shqiptare si i përfshirë në laboratorin e heroinës të zbuluar në Has në tetor 2018, është gjetur i vdekur në Kosovë. Nejdet Cesuroglu, për të cilin krimet e rënda kishin caktuar një masë siguria arrest në burg në mungesë, ka ndërruar jetë në rrethana të paqarta në një apartament në Prishtinë. Trupi i tij është gjetur nga policia e Kosovës gjatë një operacioni antidrog në dhjetor të vitit kaluar. Sipas të dhënave, gjatë kontrollit të banesës së tij janë gjetur 3 valixhe të mbushura me 113.5 kg heroinë. Konfirmohet se gjatë operacionit të koduar firma, pala kosovare ka arrestuar edhe shtetasin turk Iskander Saleh dhe kosovarin Xhemal Salah. Të dy të shpallur në kërkim gjatë operacionit Volvo 4. Burime pranë prokurorisë për krimet e rënda konfirmuan se janë vënë në dieni të gjetjes së trupit të pajetë të turkut Cesuroglu nga një informacion i përcjell nga policia e shtetit. Për këtë shkak, prokuroria ka dërguar një letër porosi në Kosovë, ku kërkon informacion zyrtar për ngjarjen si edhe shkaqet e vdekjes së turkut. Sipas hetimit të prokurorisë për krimet e rënda, 39 vjeçari Cesuroglu ishte pjesë e grupit kriminal të angazhuar për prodhimin e heroinës në laboratorin e Hasit. Ai dhe turku tjetër Iskander Saleh dhe kosovari Xhemal Salah janë vëzhguar teksa kanë takuar Admir Hoxhën, financuesin e laboratorit ende të paarrestuar në një hotel pranë Rinasit. Shtetasit turq dyshohet se sillnin në Shqipëri lëndën e parë për prodhimin e heroinës. Një 50 vjeçari nga Lezhë dhe babai të saj janë sekuestruar llogari bankare me rreth 5.2 milion euro dhe pasuri të patundshme në Lezhë dhe në Tiranë. Mësohet se parat vinin nga Zvicra dhe dyshohet se janë përfituar nga veprimtari kriminale. Miliona euro llogari bankare dhe pasurit patundshme janë sekuestruar me vendim të gjykatës së Lezhës. Rreth 5.2 milion euro, të cilat ishin të depozituara në një bankë të nivelit të dytë në Lezhë, 7 apartamente në këtë qytet dhe disa apartamente në Tiranë janë në pronësi të një gruaje 50 vjeçare shtëpiake dhe babait të saj 83 vjeçar. Hetimet nisën menjëherë pasi në llogaritë e hapura nga Shqipe Pali mbërriten nga Zvicra në një kohë të shkurtër shumë të mëdha parash. Pasi tërhiqeshin nga banka, me këto para 50 vjeçaria së bashku me të atin Pjetër Voci blinin prona të paluajtshme. Kaq ka mjaftuar që mbi llogaritë e hapura të vendosej sekuestro, si dhe mbi apartamentet në Lezhë e Tiranë. 5.2 milion euro të sekuestruar nga policia në llogaritë e shtetasës iniciale SHP ishin vendosur pikërisht në këtë bankë të nivelit të dytë në këtu në Lezhë, për të cilat tashmë ka nisur edhe një hetim pasi ka dyshime se janë vendosur në mënyrë të paligjshme. Sipas burimeve të ABC News, dyshohet se parat janë dërguar nga Kunati dhe vllai i Shqipës që jetojnë në Zvicër. Policia ka nisur hetimet dhe po bashkëpunon me homologët në Zvicër për të mësuar përjardhjen e parave të sekuestruara. Ato dyshohet se janë përfituar nga veprimtari kriminale. Ndaj me kërkesën e prokurorit Erion Shehaj, gjykata e rrethit gjyqësor Lezhë ka vendosur sekuestrimin e llogarisë në bankë dhe të pasurive të patundshme.
Trupi i 48 vjeçarit që u gjeti murosur në një vilë luksoze në Gjenova të Italisë ende nuk ka mbritur në Shqipëri. Familjarët kanë hapur dyert e mortit. Ta afërmit tregojnë se Astrid Lamaj u largua në Itali për një jetë më të mirë dhe mbas një viti humbi kontaktet me familjarët. Astrid Lamaj, 48 vjeçari që u gjeti murosur disa ditë më parë në një rezidencë luksoze në Gjenova të Italisë, është nga fshati Tre Vllazër i njësisë administrative Novosel në Vlorë. Një prej të afërmve të tij, Nelo Meminaj, thotë se kjo ngjarje ka tronditur familjarët që e kërkonin prej vitesh dhe gjithë fshatin. 48 vjeçari u largua para 6 viteve për në Itali në kërkim të një jete më të mirë dhe humbi kontaktet me familjen një vit më pas. Ka pluguar këtu dhe për çështje ekonomie pa lënë lekët, më ka marrë mua 250.000 lekë që ka paguar naftën dhe thash Shqipëria nuk bëhet këtu dhe ka ikë në emigrim. Trupi i tij ende nuk ka ardhur në Shqipëri pasi po i nënshtrohet ekspertizës mjeko-ligjore në vendin fqinj, ndërsa familja ka hapur dyert e mortit. Pritet vizitat atje dhe është familje mrekullueshme. Jo se kam unë njeriu tim. Trupi nuk i di sepse do bën ato ekspertizat, do bën ato procedurat e. Lajmin për vdekjen e Astrid Lamajt e dhanë mediat italiane. Viktima është identifikuar nga veshjet pasi ai dyshohet se është murosur aty 5 vite më parë. Po sipas mediave italiane, shqiptari kishte precedent të mëparshëm penal për trafik droge në vendin fqinj. Gjykata e shkallës parë në Gjirokastër ka lënë në burg pa afat Eri Grejës Mihasin, i dyshuar për grabitjen e banesës së Elton Qiços 4 vjet më parë në qytetin e Tepelenës. Seanca e cila nisi në orën 14:30 të ditës së sotme ka zgjatur vetëm 10 minuta. Prokurori i çështjes vlerësoi se arrestimi i Mihasit nga policia e Gjirokastrës ishte i ligjshëm dhe kërkoi nga kryesuesi i seancës të jepte masën burg pa afat. Deri më tani prova e vetme që mban Mihasin pas hekurave janë shenjat e ditë të gishtinjve në automjetin që u përdor për grabitjen me armë të banesës së Elton Qiços në shtator të vitit 2015. Ndërkohë Elton Qiço u vra një vit më vonë në kryeqytet. Veti dyshuari si pjesëmarrës në grabitje Rigers Mihasi ka mohuar akuzën ndaj tij. Më pas, gjykata ka dhënë masën e sigurisë burg pa afat për të. Dhjetë vjet pas antarësimit të Shqipërisë, në NATO Aleanca zyrtarizoi ngritjen e një baze të saj ajrore në vendin tonë, pikërisht në bazën ushtarake të Kuçovës. Komandanti i forcave ajrore të NATO-s ishte sot në Tiranë për këtë ngjarje të rëndësishme për sigurinë e të gjithë rajonit. Pesë avion të NATO-s fluturuan në kuot kashtu ulët mbi qiellin e Tiranës. Spektakli ushtarak i Aleancës Veri Atlantike shoqëroi vizitën në Tiranë të komandantit të forcave ajrore të NATO-s, General Todd Walters. Ushtaraku i lartë i Aleancës u prit nga shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, General Brigade Bardhyl Kolçaku. General Todd Walters erdhi në Shqipëri për zyrtarizimin e ngritjes së të parës bazë të NATO-s në Shqipëri dhe në Ballkanin Perëndimor, pikërisht në ish-bazën ushtarake të Kuçovës. Gjatë 5 viteve të ardhshme, Aleanca Veri Atlantikut do të investojë 51 milion euro për këtë projekt, si dhe modernizimin e bazës së Kuçovës. Është një lajm i jashtëzakonshëm sepse në 10 vjet e merr marrëdhënien mes Shqipërisë edhe NATO-n dhe e vë në një standard tjetër, në një standard pa diskutim më serioz dhe e kthen vendin ton nga një vend antar në infrastrukturë të Aleancës, në infrastrukturë të familjes tonë. Hard to imagine that just 10 short years ago in the spring of 2009. 10 vjet më parë Shqipëria u bë pjesë e Aleancës. Do të vazhdojmë me përmirësimin e infrastrukturës. Forcat armatosura shqiptare i japin një investim të fuqishëm NATO-s. Paqja që transmetoni ju është e mrekullueshme për Aleancën. Privilegj absolut që avionet e NATO-s të nderonin përkushtimin tuaj. Mezi presim të vazhdojmë bashkëpunimin me ju, pasi ngritja e bazës ajrore në Kuçovë do të kontribuojë për paqen në të gjithë Ballkanin. Sipas ministres së mbrojtjes Olta Xhaçka, investimi i NATO-s në bazën e Kuçovës ka rëndësi për sigurinë e të gjithë rajonit tonë. Shqipëria ka një rol proaktiv dhe ka shërbyer si një avokat i dyerve të hapura dhe i perspektivës euroatlantike në rajon, dhe ky investim i Aleancës këtu është dëshmi e një marrëdhënieje e cila pa diskutim e vë Shqipërinë dhe vlerëson rolin e saj
jo vetëm për gjurmën e sigurisë dhe mbrojtjes që ajo vendos në territorin e vetë, po për gjurmën e sigurisë edhe mbrojtjes që ajo tenton të promovoj përmes dialogut, stabilitetit edhe paqes dhe rolit konstruktiv që luan në rajon. Generali NATO-s tregoi dhe arsyen se përse në Ballkan u zgjodh baza ajrore e Kuçovës. Kuchova possesses unique characteristics. Baza ajrore e Kuçovës ka një fushë të pozicionuar në një vend shumë strategjik. Madje ka edhe kushte atmosferike shumë të mira ku mund të ulen shumë lehtësisht avionët. Ky investim i NATO-s për një bazë ushtarake në vendin tonë që do t'i shërbejë sigurisë së gjithë rajonit ndodh 10 vjet pas antarësimit të Shqipërisë në Aleancën Ushtarake të Atlantikut të Veriut. Eurodeputeti Eduard Kukan shpreh në një intervistë ekskluzive për ABC News se protesta e studentëve në Shqipëri duhet merret seriozisht nga qeveria. Për Kukan, receta e zgjidhjes së situatës kalon përmes dialogut dhe studentët nuk mund t'i vendosin ultimatume qeverisë. Protestat e studentëve në Shqipëri vazhdojnë prej më shumë se 5 javësh, fillimisht të përqendruara në sheshe dhe më pas në gjirin e disa fakulteteve. Studentët kërkojnë plotësimin e 8 kërkesave nga qeveria e Shqipërisë dhe janë të gatshëm madje të fillojnë grevurie për këtë. Cili është këndvështrimi juaj? Mendoj se të rinjt janë në të drejtën e tyre të protestojnë. Gjithmonë ka menduar se studentët duhet të kenë një del revolucionar në aksionet e tyre dhe duhet marrë seriozisht, sepse entuziazmi i tyre mund të sjellë progres. Qeveria shqiptare duhet i marrë shumë seriozisht aksionet e studentëve, por kjo nuk duhet marrë si luftë dramatike kundër qeverisë, por si pakënaqësi që duhet trajtuar përmes dialogut. Ky është qëndrimi im. Edi Rama është një politikan me eksperiencë dhe ka shumë aftësi retorike të shkëlqyera, dhe mendoj se nëse ai do të ulet me studentët, he personally would sit down with the students. I'm sure that they are also intelligent. Studentët nuk duan të ulen në dialog sepse konsiderojnë se 8 kërkesat e tyre janë shumë të qarta dhe ato duhet të plotësohen. Kjo nuk është korrekte. Mendoj se kur ndodhin gjëra të tilla, duhet të ketë një dialog. Nëse vendosen ultimatume, kjo nuk është rruga për të marrë rezultate. That's not the way to achieve your goal, so I would also... Do t'ju bëj apel edhe studentëve që të dëgjojnë argumentet e palës tjetër. Receta për situatën kalon përmes dialogut dhe konsiderim shumë serioz të qëndrimeve të secilës palë. My recipe for the situation would be dialogue and very serious consideration of each other's position. And I'm sure that... Jam i sigurt që rezultati i dialogut do të çojë në një kompromis. Nëse secila palë nuk luan nga pozicioni i saj, kjo do ta zvarrisë procesin. Sa më shumë kohë merr gjetja e një zgjidhjeje, aq më shumë e dëmshme do të jetë për vendin, shoqërinë, studentët dhe qeverinë. Ndoshta duhet të ketë një palë të tretë për ndërmjetësimin, por studentët duhet gjithashtu të kuptojnë se nuk është e mundur që të i diktosh qeverisë. However, I'm sympathetic with them, but that's not the right position. Considering the fact that you have been shadow rapporteur for Albania. Prej vitesh ju jeni raportues në hije i Parlamentit Evropian për Shqipërinë. Rezoluta e fundit e Parlamentit Evropian e aprovuar në nëntor të 2018-s përfshin edhe disa pika lidhur me reformën e arsimit. To be taken seriously because we have seen some 3 or 4 points better access to education. A mendoni se në këto pika reflektohen edhe disa nga kërkesat e studentëve, si akses më të mirë për të gjithë qytetarët në sistemin e arsimit dhe pajisje me aftësi dhe njohuri më të mira të rinjve për tregun e punës? Also the, some needs of the students there. Well, usually the resolution of European Parliament... Përgjithsisht në rezolutën e Parlamentit Evropian nuk përfshihen të gjitha detajet, por nisur nga situata në vend, ndoshta do të jetë arsyeshme që fokusi të vihet më gjërësisht në situatën e sistemit të arsimit në Shqipëri dhe ndoshta të përfshihen edhe kërkesat e studentëve. And to include also these requirements. Thank you very much.
Ministri i Arsimit Besa Shahin i ka pezulluar nga detyra drejtoreshën e zyrës arsimore të Matit. Vendimi vjen pas ankesave të qytetarëve në portalin e bashkëqeverisjes, ndërkohë Ministri i Arsimit u shpreh edhe për riorganizimin e zyrave arsimore. Vëmendjen e mori protesta e studentëve, por dhjetorin që lan pas ankesat nuk kanë munguar, as për çështje që kanë të bëjnë me arsimin parauniversitar. Ministri i Arsimit dhe Sportit Besa Shahine tregoi se punësimi i mësuesve pa respektuar portalin, transferimi i tyre apo punësimi i mësuesve ndihmës ishin shqetësimet kryesore që qytetarët kanë shprehur në Shqipëria që duan.al. Rekord mban zyra arsimore e Matit. Në fakt ne hapëm pak portalin për të pa se sa ankesa ka patur në përgjithësi për zyrën arsimore Mat dhe ishin në total 41 ankesa gjatë vitit të kaluar për zyrën arsimore Mat. Për një zyre të vogël që i shërben 30 shkollave dhe dikun 600 mësuesve, është një numër rekord ankesash. Ministri i Arsimit thotë se ka marrë masa. Është pezulluar nga detyra drejtuesja e zyrës arsimore Mat dhe ka filluar një proces i verifikimit të gjitha ankesave ndaj vendimeve të saj për një vendim përfundimtar. Drejtoritë arsimore rajonale do të riorganizohen. Në rast shkeljesh, drejtuesit e tyre do të zëvendësohen me të deleguar nga Tirana deri në emërimin e një tjetri. Ndërkohë Ministri i Arsimit tregoi se po plotësohet udhëzimi për punësimin e mësuesve. 3 janë çështjet kryesore që po i adresojmë aty. E para ka të bëjë me emërimin e mësuesit ndihmës, që prap do të bëhet vetëm përmes portalit. Prioritet kanë mësues të cilët kanë një arsimim tek pedagogjia speciale. Intervenimi i dytë do të jetë te definimi i pikave të vlerësimit të dosjeve të kandidatëve për mësues. Do të japim përparësi kandidatëve që e njohin një gjuhë të huaj dhe do të japim më shumë përparësi kandidatëve që kanë dalë mirë në rezultatet e studimeve për të bërë mësues. Dhe e treta, do të përfshijmë në portal përfundimisht edhe punësimin e mësuesve të lëndëve të përgjithshme në shkollat profesionale. Ndërkohë Shahini tha se çdo vendim i marrë jashtë portalit mësues për Shqipërinë do të konsiderohet i paligjshëm. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë vendosi që të ngrijë kontratat koncesionare ende të pazbatuara për ndërtimin e heceve të vegjël deri në skanimin e çdo subjekti të licencuar për këto projekti. Lajmi është bërë ditur nga Ministria Belinda Balluku. Vetëm 73 nga 182 kontratat koncesionare për ndërtimin e hidrocentraleve të vegjël janë vënë në zbatim, duke bërë që puna të fillojë vetëm për 96 nga 440 hidrocentrale të parashikuara. Në këto kushte, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë bën me dije se do të nisë një proces skanimi për çdo kontratë. Kam vendosur fillimin e një procesi skanimi të dokumentacionit licencues të çdo subjekti të licencuar e po ashtu dhe skanimin fizik të çdo eci dhe subjekti realizues. Ky proces do të ndiqet nga një grup pune i udhëhequr nga zëvendësministri Zoti Bonati, i cili ka bërë një punë voluminoze dhe të vyer në sektorin e ulave. Procesi në fjalë do të bazohet në 2 kritere. Kriteri i përputhshmërisë ligjore dhe përmbushja e kushteve kontraktuale nga subjektet e licencuara, duke përfshirë këtu kushtet teknike dhe afatet kohore të respektuara ose jo, si dhe kriteri i përputhshmërisë me kërkesat mjedisore. Prandaj, ne gjithashtu do të skanojmë dhe vlerësojmë nëse kontratat ekzistuese janë në përputhje me kushtet mjedisore dhe standardet e kërkuara në zonat përkatëse. Kujtoj se koncesionarët kanë detyrim të jenë në përputhje të plotë me legjislacionin në fuqi, për sa i përket mjedisit dhe kushteve mjedisore të vendosura në kontratë. Deri në përfundimin e këtij procesi skanimi, Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku tha se ka vendosur ngrirjen e të gjitha kontratave jo operative. Kam vendosur ngrirjen e të gjitha kontratave jo operative deri në daljen e raportit të skanimit të tyre. Në një intervistë për gazetën gjermane Die Welt, kryeministri Rama e krahason qeverinë e timit kombëtare në futbollit gjerman, kur thotë se të dyja kanë nevoja për energji të reja. Rama flet gjithashtu edhe për qasjen e shqiptarëve ndaj Europës.
Edi Rama nuk ndjehet i kënaqur me veten. Ja thot gazetares së Gjermanes Die Welt, për të cilën ka dhënë një intervistë në prag të çeljes së një ekspozite në Berlin. Të mbash postin e kryeministrit është një punë e vështirë, por nëse do isha i kënaqur nuk do isha i duhuri për këtë post. Është diçka që duhet të shkojë më tej. Edhe nëse vetë do isha i kënaqur, nuk do të ndalesha kurrë. Nuk më shkon për shtat. E njëjta gjë është në art. Unë vazhdoj të vizatoj. Qëllimi i vizitës në Gjermani është arti, por Edi Rama flet dhe për politik, pasi thot se për të janë ekzistenciale të dyja, ndonse nuk mund të krahasohen. Kryeministri tregon se ka ndryshuar 70% të kabinetit qeverisës dhe shpjegon arsyeën e kësaj lëvizje. Her pas here kemi nevojë për energji të re, për lojtarë të rinj në fushë, në mënyrë që të mos bëjmë të njëjtin gabim si kombëtarja gjermane e futbollit pas fitores së Kupës së Botës, që u eliminua në mënyrë të turpshme që në raundin e parë pas 4 vitesh. Pyetje së gazetares gjermane se çfarë mund të bëjmë tjetër për demokracinë në Europë, kryeministri Edi Rama i përgjigjet me vlerësime për kancelaren Angela Merkel. Deri më tani kemi qenë jashtëzakonisht me fat, pasi kemi punuar e jetuar në një kohë me kancelaren gjermane Angela Merkel. Po, bashkë me Angela Merkelin dhe Gjermaninë. Unë sinqerisht shpresoj që ajo të qëndrojë me ne, pasi vizioni i saj nuk humb kaq lehtë. Shpresoj shumë që Gjermania ta kuptojë se nuk është vetëm përgjegjëse për të ardhmen e fëmijëve gjerman, por dhe të Evropës dhe më gjerë. Bëhet fjalë për çështje pushteti mbi të gjitha. Por cila është qasja e popullsisë shqiptare në këtë aspekt? Kryeministri Rama thot: Ende e duam Europën. Jemi gjithmonë të gatshëm për të thënë po. Jemi akoma të dashuruar pasi nuk jemi martuar ende. Pas martesës do e shohim nëse do të jemi ende të lumtur. Presidenti Meta reagon pas kritikave të Partisë Socialiste për propozimin e Barisha Qirit në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Në veprimet e mia më udhëheq kushtetuta dhe interesi kombëtar, është shprehur presidenti. I thonë prej 3 ditësh se ka gabuar me propozimin e Barisha Qirit në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Zërat brenda mazhorancës socialiste këmbgulin se presidenti i Republikës nuk ka zbatuar kriterin që kandidati të jetë ekspert në fushën e financave. Edhe pse këtë të enjte doli për të përkujtuar me një tufë me lule 100 vjetorin e vdekjes së Ismail Qemalit, nuk është mangu dot një përgjigje ndaj shumicës së majit. Kushtetuta, interesi kombëtar dhe interesi publik janë të vetmet që më udhëheqin në veprimet e mia dhe në aktet e mia. Neni 20 i ligjit për organizimin dhe funksionimin e kontrollit të lartë të shtetit ka përcaktuar edhe se cilat janë kushtet për të zgjedhur kryetari i kontrollit të lartë të shtetit. Ka arsim të lartë në ekonomi, financë ose drejtësi, përvojë profesionale në çështje financiare, ka kualifikime të larta profesionale dhe përvojë pune në profesion jo më pak se 10 vjet. Në gjykimin e presidentit Ilir Meta, Barisha Qiri ka njohuri të duhura në fushën e ligjit dhe auditimit për të garantuar drejtimin profesional të institucionit të kontrollit të lartë të shtetit. Këtë e argumenton edhe me CV-n, që i bashkëngjit propozimit të tij. Në të shkruhet se Barisha Qiri gjatë eksperiencës 26 vjeçare të punës në institucionet e larta shtetërore ka mbajtur poste të ndryshme në Ministrinë e Financave, Shërbimin Informativ të Shtetit, Ministrinë e Mbrojtjes, Ministrinë e Transportit dhe Infrastrukturës dhe aktualisht në institucionin e Presidentit të Republikës. Ndër të tjera, Barisha Qiri në vitin 2009 është certifikuar auditues i brendshëm në sektorin publik nga Ministria e Financave. Por këto nuk janë të mjaftueshme sipas deputetëve socialist, deklaratat e të cilëve paralajmërojnë refuzimin e propozimit të presidentit. Kreu i Republikanëve, Fatmir Mediu, propozon ngritjen e një shtabi të përbashkët mes partive opozitare për të maksimalizuar organizimin e protestave qytetare. Sipas Mediut, opozita duhet dalë nga kryeqyteti dhe të jetë pranë çdo shtrese të shoqërisë. Në takim me krerët e degëve për organizimin e forcës politike që drejton në lidhje me protestat e pritshme opozitare, kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu, një kërkesë në mbështetje të bindjes se diskutimi dhe debati me qytetarët në çdo cep të Shqipërisë është rruga për të krijuar besim, ia drejtoi kryeopozitarit Lulzim Basha. Kemi një veprim më të organizuar, duke ndërtuar një shtab opozitar protestës në qendër dhe në marrëdhënie me strukturat e partive në bazë. Është domosdoshme kemi përfshirje të gjithë subjekteve politike opozitare në këtë organizim proteste.
Ka ardhur koha që opozita të dalë nga kryeqyteti dhe të prek çdo pjesë të Shqipërisë dhe çdo shtresë të shoqërisë, thekson Mediu, i cili thirrjen për bashkim nuk ja drejton vetëm qytetarëve të thjeshtë. Gjithë kapitali politik dhe njerëzor i djatës krijuar në gjithë këto vite, me themelues të partive tona, me njerëz dhe drejtues në strukturat ndryshme qeverisë, në këshilla lokale, në këshilla komunale, kryetar bashkish, deputet, duhet i bëjmë një thirrje që të jenë pjesë e angazhimeve tona të përbashkëta, por duhet jetë edhe një protest mirë e koordinuar me ata që i dhanë shpresë dhe besim shoqërisë shqiptare, studentët. Prandaj kërkoj përfaqësuesit kryesisë Partisë Republikane, në mënyrë të veçantë pedagogëve, studentëve, që të fillojnë dhe të kenë bashkëpunim me studentët, jo për të marrë drejtimin e protestës politike studentëve, por për të qenë pjesë e angazhimit bashkë me studentët. Për Mediun, ky aksion opozitar duhet të shoqërohet me një tjetër aspekt kyç. Parlamenti duhet të jetë zëri i qytetarëve. Dhe ne duhet jemi në parlament, në foltoren e kuvendit, në qëndrimet tona, kudo, një zë etik, një debat real për problemet që kanë njerëzit. Dhe jo një debat thjesht me Edi Ramën dhe banalitetin e përditshëm ti, edhe të përjavshëm ti në kuvendin e Shqipërisë. 16 shkurti, protesta e parë masive në Tiranë do të paraprihet nga të tjera protesta lokale të ndryshme, për të cilat kreu i republikanëve Fatmir Mediu kërkoi mobilizim të strukturave të partisë që drejton. Për demokratët, Komisioni Pavarur i kualifikimit përdor standardet të dyfishta gjatë procesit të vetingut. Shembull tipik, sipas sekretarit për çështjet ligjore në Selin Bluç Lirim Gjata, është vendimi që pritet të marrë për drejtuesin e prokurorisë së krimeve të rënda Donika Prela. Sipas Gjatës, janë dosjet në ngarkim të Prelës, ato për të cilat Këshilli i kualifikimit do të rikonfirmojë atë në detyrë. Seanca dëgjimore e kryetares së prokurorisë së krimeve të rënda Donika Prela dhe më specifikisht, dallimi që kjo e fundit bëri në sallën e Komisionit të Pavarur të kualifikimit mes të jetuarit në Shqipëri dhe në Bashkimin Evropian, kur pyet nga vëzhguesi ndërkombëtar Theo Jacobs nëse bashkëshorti i saj Gjergji Prela kishte kryer apo jo evazion fiskal, solli edhe denoncimin e Selis Blu. Sekretari demokrat për çështjet ligjore Çlirim Gjata foli për standard të dyfisht. Nuk ka të bëjë çështje në Shqipëri bëjë double standard këtu brenda. Biznesmenët pa përkrahje politike, që nuk kanë të bëjnë me oligarkët, që s'kanë nuk lidhje me krimin organizuar apo me mafian në shtet, që nuk fitojnë tendera 40 milionësh, por që mbajnë frymën gjallë apo mbijetojnë, i shërbejnë shoqërisë, për abuzimin me taksat do të futen në burg. Ndërsa prokuroria e krimeve të rënda që arreston këta biznesmen, jo, kësa i lejohet. Arsyeja është i qartë për Gjatën. Kryetari i Bashkisë Durrësit është kapur në përgjime duke drejtuar këto banda se si të vjetin qetet. Tani këtë dosje ka dorë Donika Prela. Normal që dihet që kryeministri do ndërhyjë fort që të vetingu që ta mbajë. Është dosja 339 e ndodhur në tavolinën e kryetares së prokurorisë së krimeve të rënda Donika Prela, ajo që kërcënon pushtetin sipas Çlirim Gjatës. Ndaj në këmbim, pushteti merr nën krah vetë shefen e organit të akuzës. Besoj e mbani mend kush është Donika Prela, është ajo prokuroria që i vodhën 2 herë prokurorin dhe atë e ngritën përgjithësi. Copy-paste si në kohën e Partisë Punës, ku thuaj që ky është i joni, ky është djali jon, ky është i bllokut, ky është nipi i filanit, ky është djali i filanit. Ndërsa tani nuk kemi më të tjetër, por kemi ky është prokurori jon, se na mbyll dosjet. Pikërisht për këtë arsye, Prela do të kalojë vetingun edhe pse familja e saj është evidentuar të ketë shkelur ligjin për vite me radhë, thekson Çlirim Gjata. Atëherë për çau desh vetingu? Pse u bë gjithë kjo reformë drejtësi? Çfarë kemi këtu? Kemi pastrimin e drejtësisë, kemi zbatimin e ligjit apo të kushtut? Ja, kemi pasorekseve të kryeministrit. Janë njerëz të guximshëm si puna e Donika Prelës, të nxitur nga mbështetja politike që kanë, ata që po vjedhin paratë dhe drejtësinë e shqiptarëve sipas demokratëve, të cilët denoncimin e standardit të dyfisht të përdorur në procesin e vetingut do të vjojnë ta bëjnë publike përpara qytetarëve, përfundoi Gjata. Spitali i Elbasanit ishte ndalesa e radhës e kryeministrit Rama, ku inspektoi investimet për përmirësimin e sistemit shëndetësor, ndërsa mori garancinë e përfundimit të investimeve në muajin qershor. Kreu i qeverisë kërkoi dhe vënje në eficiencë të rregullave se si duhet të funksionojë një qendër spitalore. E ka nisur si tur inspektimesh për të treguar jo vetëm nga rrjetet sociale se po hidhen para për sistemin shëndetësor. Rezonanca magnetike me vlerë $770.000 është investimi më i ri në qendrën spitalore të Elbasanit, i tha Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu kryeministrit Edi Rama. Nëse deri dje gjithë
imazhëria ishte shpërndarë në spital, skaneri, grafia, tashmë janë të gjitha të përshëndruara. Duke qenë se rezonanca e re e shërben qytetarëve të gjithë qarkut të Elbasanit, Ministre Manastirliu tha se kjo do të shkurtojë deri në 4 javë listën e pritjes për të kryer këtë ekzaminim. Një kohë optimale kjo edhe për vendet Bashkimit Evropian. Një tjetër investim është rekonstruksioni i godinës së vjetër të Spitalit të Kirurgjisë, ndërtimi i vitit 1976. Ky ambient do të kthehet në Spital të Urgjencës dhe të Patologjisë, me 2 shërbime kryesore, neurologjinë dhe kardiologjinë. Do të ofroj një shërbim rreth 76 shtretër, 25 për urgjencën, 35 për kardiologjinë, 23 për neurologjinë, përfundon rreth muajit qershor. Për kryeministrin Edi Rama, me rëndësi është ndryshimi i konceptit për spitalin. Sfida tani është të dali populli nga spitali. Do me thënë në kuptimin që spitalet janë për pacientët, vinë pacientët në qetësi, në rregull, këtë orar vizitash për familjarët, por nuk mundet do të jetë spitali të grumbullimi i gjithë të njasë. Spitali është një territor ku duhet ketë rregull dhe qetësi të madhe dhe ku vjet për të kuruar, jo për të bërë krushje. Por ky transformim sipas kreut të qeverisë duhet të shoqërohet me një rregull të brendshëm funksionimi. Mos jetë si vi kalimi hyet dil. Një vendim i urdhrit të stomatologëve që rrit çmimet e shërbimeve bazë të dentistëve ka shkaktuar debat. Partia Demokratike e denoncoi si të paligjshëm, ndërsa Ministria e Shëndetësisë i është kundërvën vendimit. Urdhri i stomatologut në një mbledhje të asamblesë kombëtare ka miratuar listën e re të çmimeve dysheme të shërbimit në klinikat dentare. Kjo listë çmimesh, sipas urdhrit të stomatologut, ka hyrë në fuqi në fillim të 2019-s dhe të gjithë mjekët stomatolog, pjesë e këtij urdhri, janë të detyruar ta zbatojnë. Në listën që i është bërë ditur Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë për të implementuar në kasat fiskale, shihet se çmimet për shërbimet të dentisti rriten nga 60 deri në 100%. Ministria e Shëndetësisë reagon kundër këtij vendimi, duke sqaruar se nuk është në tagrin e urdhrit të stomatologut caktimi i çmimeve dysheme. Ndaj ky vendim, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, është i paaplikueshëm. Edhe Partia Demokratike ka konsideruar një vendim të paprecedent, të paligjshëm dhe abuziv nga ana e urdhrit të stomatologut. Me një vendim të paprecedent, të paligjshëm, abuziv, presidenti i urdhrit stomatologut Nikol Deda, kandidati për deputeti Edi Ramës në PUK, urdhëron dentistët të rrisin gati 2 fish çmimet për 13 shërbime. Është në shkelje të plotë të ligjit për urdhrin e stomatologut, i cili nuk i jep asnjë të drejtë urdhrit të vendosë çmime për shërbimin që dentistët u japin qytetarëve. Vepra Mbretëresha e Bukurisë nga Linejn, ka shkruar nga autori Martin McDonough, vjen premier këtë fundjavë në teatrin eksperimental me regji të Kiçolondos. Nga e ke marrë vesh. E kishe të shkruar mbi ballë morin, vetëm nga kë mora vesh. Komedia e zezë Mbretëresha e Bukurisë nga Lennon, e autorit anglez Martin McDonough, pasqyron marrëdhënie delikate dhe të komplikuara në mbi, në sken. Është një grua e dhunshme, një grua e cila ka vuajtur në emigrim. Ky emigrim i ka hequr asaj pjesën më të mirë të njeriut, anën njerëzore, dhe ka bërë të egër, të dhunshme, instiktive, kafshërore paksa, e cila dhunon vajzën e saj verbalisht, por ndonjëherë dhe me ndonjë mënyrë tjetër, derisa ja nxin jetën dhe vajza detyrohet që ta vrasë. Historia me nota të errta komike të Morin, vajzës së vetmuar 40 vjeçare dhe nënës së saj manipuluese Meg, e cila mban peng dhe të ngërthyer pas vetes vajzën për shkak të frikës, pasqyron skena sa komike, aq edhe të tmerrshme në marrëdhëniet e tyre. Aktori Armira Gjata thot se vjen për herë të parë nën petka të një personazhi kaq të rënd. Është karakteri i rënd, është hera parë që luaj një rol të tillë. Njeriu është mësuar të frustrohet, të dhunohet vazhdimisht, atë dhunë të shoqërisë e sjell edhe në familje dhe pikërisht për këtë flet dhe pjesa.
për dhunën në familje e cila sot është bërë një fenomen i dukshëm shoqëror. Ndërsa Laura Nezha, e cila luan Morinin, sjell një karakter kompleks. Tu në sken, ku do t'jetësohet një pjesë e cila vërtet i flet shumë familjes. Ju jeni vajza, e cila në këtë pjesë dhunohen në një lloj forme nga nëna juaj. Pjesa mbështetet më shumë tek marrëdhënia nën-bi dhe gjithë torturat edhe kalvari i gjatë i torturimeve që ato i bëjnë njëra tjetrës. Si jam ndjer, është padyshim një nga rolet më impenjuese që më është besuar, është përgjegjësi e madhe, po nga ana tjetër është edhe kënaqësi se të sfidosh veten, është gjithmonë egzaltuese. Për aktorin Gens Fuga, mikrobota familjare sjell mesazhe universale për familjen dhe pjesëtarët e saj. Mesazhet universale janë gjetur në mikrobot dhe gjithmonë janë kombinuar me elementin e humorit. Si te qusi më i mirë i mesazheve dhe te qus gati jetë gjatë. Unë jam djalë që nuk kam gjetur guximin për më shumë se 30 vjet që t'i them Laurës apo Morinit që më pëlqen. Regjizori Kiço Londo rikthehet kësaj pjese 20 vite më vonë me një këndvështrim të ri. Natyrisht, nëse çfaqja është më e mirë sa ajo e para, nuk është në nivelin e saj, ose është pranë saj, ky është gjykim i publikut, i kritikës, edhe i kolegëve. Mbretëresha e bukurisë nga Lenan është ngjitur në skenë për herë të parë në vitin 1996 në Irland. Vazhdon të shfaqet me sukses në skenat botërore. Për publikun kryeqytetas vjen me 26 dhe 27 janar në sallën Molière të teatrit eksperimental.